nga zëra që tërhoqi vëmendjen gjatë protestës para kryeministrisë ishte ai 19-vjeçarit nga fani i Mirditës. I angazhuar aktivisht në kauza qytetare, ai vendosi të flasë publikisht për shqetësimet që shet të rinjt dhe sistemi i shëndetit. Everest, mirë se erdha. Mirë se u gjeta, zoti ju rujt, faleminderit për ftesën edhe sa më shumë suksese paçi edhe ne mirditor themi ja u pasha harën. Faleminderit. Everest, je vetëm 19 vjeç dhe je në protest. Çfarë të shtyu të dalësh në protest dhe të ngresh zërin publikisht? Po e para herë më shtyn se shoqëria me s'del. Më është e para që s'dalin. Një pjesë e tyre. Kurse pjesa e shëndetshme del, me thënë drejtën, sepse janë përdit me mua aty. Mundohen të jenë përdit se kanë punë kështu, po që kjo është domethënë janë shumë gjëra pse u ndalin protestë. E para normal që u mbush kupa ishte kjo zvërnecit. Realisht kur pash, nuk e di a është foto e vërtet apo është me inteligjencë artificiale, po ajo e borderit Shqipëri-Izrael mu nuk e di domethënë, realisht e përjetova shumë keq. Edhe janë shumë kauza me thënë drejtën, shumë kauza për çfarë dalim aty. Edhe inshallah sa më shumë, por me çfarë shoh duhet një ritëm tjetër. Pak më parë thej që gjysma shoqërisë time nuk del në protest. Nuk influencohen nga ju që dini dhe pse kanë zgjedhur që të mos dalin në protestë? Cilat janë ato arsye që ato nuk dalin? Nuk dalin sepse një ndër arsyet kryesore është sepse familjarët e tyre janë tek Partia Socialiste. Një pjesë pra mund të kenë babain, nënën, çunin e xhaxhit, vajzën, thash, tek Partia Socialiste, pra tek partia që është në pushtet. Një ndër këto. Tjera pastaj janë se nuk e di, nuk është se intereson shumë. Janë thjesht njerëz që ndoshta kanë më shumë qef ose si me thonë qëllim tjetës kanë të hanë, të pinë, të rinë edhe të jetojnë. Kemi parë dhe nga ato që ankojnë në rrjetet sociale, por nuk protestojnë. Doja të di ti pse zgjodhe të protestosh, të dalësh. Po zgjodha me protestu se siç e thash më parë janë këto kauza domethënë, janë 1001 arsye, kjo është vërnecit, si të thush, u mush kupa, por që këto influencerë domethënë këto që thjesht postojnë edhe nuk dalin. Janë thjesht fake off, thjesht për vëmendje gjë ajo po shifes unë e du Shqipërinë dhe ma besoj që njoh personalisht njerëz që për ditë postojnë protestën, hedhin video bile dhe i kanë dhe virale, po që ndjen fare. Domethënë sikur ne të quajmë Izrael sot, dhe jo Shqipëri, pra themi që në Morin kufizot edhe pse unë nuk kam qef ta them, po e them për arsye politike, si thosh shteti i Kosovës me Izraelin. Nuk u bën përshtypje, kupton? Thjesht për vëmendje, për klikime, nuk është diçka më shumë. Për Shqipërinë fare nuk. Kemi parë dhe nga ato influencerë që kanë dalë në protestë. Po, ato që kanë dalë respekt, me të thënë drejtën kam pa shumë figura që nuk i prisja, nuk e dia ta mund të përmend ai emra, do të më përmend a është gabim ajo. Po mund të përmendesh, nuk ka problem. Për shembull, nuk e prisja që Jacqueline Lekatarit ishte aty, që ditën e parë. Edhe është ditë për ditë, nuk e di pse nuk e prisja, po ndoshta nga këto Big Brotheristat, këta nuk jam kundra Big Brotherit absolutisht, nuk jam kundra. Jam kundra në disa gjëra, po nuk është se po e cek për ato pjesë. Jacqueline nuk e prisja, me thënë drejtën. Që nga dita 1, Roza Lati nuk e prisja. Që nga dita 1 dhe kanë qenë tek drejtoria policisë, ku mund kemi qenë maksimumi, mund të them 100 sa veta. Ku sot jemi me mira, po ato kanë qenë ndër të parët. Nuk i prisja se ma bën e pyetje, nuk i prisja, nuk e di, as vetë nuk e di, po nga që ndoshta janë më shumë të fokusuar tek pjesa e mediave, pjesa e Instagramit, e gjërave më thash, po nuk e di, nuk i prisja. Po që shumë respekt, edhe realisht kam pa dhe këto influencerë, domethënë kam pa personazhe fytyra që unë i njoh nga TikToku që kur në botë realisht nëse do organizonte një protest në këtë lloj mase, këtë lloj përmasash, unë do thoja këta nuk vinë. Edhe ata janë aty për ditë. Zakonisht janë paragjykuar se dalin për famë dhe Shumë unë jam i parë që i kam paraqykuar dhe realisht i kërkoj falje ndër gjegjes time si thush. Që e kam thënë këtë domethënë, por realisht i kam pa aty dhe shumë respekt për ata që kanë ardhur. Ti para pak ditësh ke mbajtur një fjalim para qindra njerëzve. Doja të di si reagoi familja. Familja reagoi mirë, me thënë drejtën, në atë moment babi po më filmonte dhe në atë moment fiks pa e mbyll videon si të thush, pa ta shtyp atë pikën e kuq që vjen ma bën me shenjë që hajde dhe e përqafoj atë domethënë. Absolutisht u kënaqën shumë. Po që edhe të afërmit normal më shkrytën, më thanë, ok, bravo, shumë mirë, shoqëria më suportoi, më ripostunë, më thënë, thashe me komente, më kanë mërë. Absolutisht, në pare të falenderoj. Por që më kanë mërë në komente se më kanë shrapo, më kanë bë salat Cezar më kanë bë. Çfarë të shanë dhe kush ishin ato persona që të shajnë? Më kanë sharë
këta patronazhit, ata që kanë shitur familjen e tyre tek Edi Rama. Domethënë janë të tillë njerëz, se normal tash jemi në media, jemi në kamerë, jemi në televizion, nuk mund të flas dot me kështu, po janë njerëz që për shembull nëse Edi Rama ose këta që janë pushtet do tentonin ose do t'i pyesnin për shembull shiko se a mund ta kemun familjen tënde, po më pa pikë problemi, nuk është thjesht ti je mirë ti si kryeminist edhe ti si grup ti jeni mirë, tjerët nuk ka problem, kupton, nuk është se s'ka ndonjë gjë, thjesht ti ju jeni të kështu. Kjo është domethënë. Është problem me thënë drejtën, këta patronazhistat. Komente privat pafund. Kërcënime ke marr? Pafund jo, nuk kam marr pafund, por kam marr 5-6. Një ndër to mund na thuash pak? Ta kemi idenë se çfarë kërcënime. Ta them unë, një ndër to është nëse të zëjnë Tiranë ta bëj shpinën më të butë se barku. Se na merr dhe goja. Nga frika, ju lutem, ë. Kjo është domethënë një ndër. Po ke edhe nga ato që më kanë shajtur, nuk më kanë lënë gjë pa thonë, jo do të bëjmë këtë, do të bëjmë atë, sikur të jenë kartela nga Kolumbia, nga Meksika. Janë Instagram e fake këto. Nga këto 6 ose 5-6 një ndër to është real dhe e kam gjetë personin, edhe dita ditës domethënë po flasim për t'u taku. Thjesht për t'u sqaruar, jo për ndonjë gjë më shumë. Kjo është domethënë. Kurse ti ato po falso, absolutisht falso. Faqe makinash, jo lule, jo. Të kanë ndikuar Everest? Fare. Thjesht ato më japin motiv që unë shkoj sot në 7. Dalësh prapë. Sot në 7, po. Dal prapë, dal më fort. Bëju thirrje dhe shokëve që nuk dalin. Ju bëj thirrje, unë ju marr në telefon, bile po të hap telefonin, nuk ju kërkoj falje se u bezdis, fare, nuk ju kërkoj pikën e faljes, zero, sepse duhet ta keni detyrim moral, po çfarë ju bën tash? Kjo është për të mirën e të gjithëve, janë gjithë së bashku. Po gjithë së bashku, po kur vjen puna ke vota, nuk e dia, un kam hartën e votimeve, kam këtu domethënë është o zoti i madh, është tmerr me pa hartën e 11 majit 2025-s është tmerr. Realisht është tmerr. Është nuk e di domethënë për se dalin një po e shajn deri ditën e fundit votën të gjithë. Është nuk di çfarë them. Inshallah bëhet më mirë. Është pak korrupsion Everest. Pak si shumë. Është pak si shumë. Duhet cekur te kjo. Tani, duke qenë se babai yt ka punuar në sistemin shëndetësor. Çfarë ke dëgjuar më shpesh në shtëpi për sfidat e mjekëve dhe infermierëve? Po kushtet skandaloze herë. Ne i kemi parë dhe tani. Po i keni pa vetë domethënë për atë rastin që un thash për pjesën e babait, që pacienti i ka vdekur në duart e tij për oksigjen. Shumica nuk e besojnë. Po që kur pyes realisht njerëz që kanë pas njerëzit e tyre në për kështu rastesh ma konfirmojnë në 100%. Po që kjo është kushtet skandaloze herë. Shëndetësia falas është gënjeshtra, nuk e di domethënë që ti po nuk i dhej qa 5 ose 10.000 lekë zbohet fjalë, po na 20.000 lekë, po nuk të merr përsipër ai. Leje qa thonë shëndetësia falë, nëse ju i keni pa vetë, nuk është se jam... Po, ne e dim. Sërse jam unë jam askushi për t'ju tregu ju këto, po i keni pa vetë, kupton, po që thjesht nga një pikpamje tjetër. Çfarë problemi mendon se e shqetëson më shumë sot personelin shëndetësor? Po absolutisht pressionin nga ata sipër, nga ata të fortit. Të fortit në thonjsa domethënë. Mund të jeni edhe të fort më vërtet, po se di ju kam lënë Zotin. Po që është kjo pjesa presionit pa pik dyshimi. Babi nuk e jo se kam babë, jo se du më emër. Normal që du ta mbroj, po në këtë rast jo, nuk e ka vrarë mendjen kurrë. Edhe pikërisht sot është pa punë. Se nuk e ka vrarë mendjen për presionin, për të fortët fare, zero. Prej sa kohësh nuk punon babi? Ai nuk punon prej 2017-18 diçka e tillë, u bën shumë vite dhe me këtë rast gjej rastin të përshëndes Ilir Beqen, pa ai nuk mund ta shohë se është në burg, sa i nat. Çfarë të bëjmë vëlla, nuk unë të përshëndes, po nuk mund të më shohë, kështu që... Pse e përshëndet? Je mirë aty. Po e përshëndes në mënyrë ironike, sepse ka qenë pjesë e ekipit më të shitur dhe më të paftyr që ka njoftë historia e shqiptarëve kudo ku kanë qenë, para Partia Socialiste. Partia Komuniste, nuk jeni socialista, ose ti je socialist, ditët e sotme është do ta kesh për nder, domethënë ti je me parimet e majta, po ju jeni komunistë, ju s'keni pikë lidhje, ju s'an kupton fare. Babai yt nuk punon më në profesion. Jo, s'bëhet fjalë, 2 diploma i ka, as fare domethënë nuk s'bëhet fjalë fare. Pse s'bëhet fjalë? Po s'bëhet fjalë fare, përse janë këta në pushtet. Kur t'ikin këta mbase mund të futet. Po plaket dita di është 56 vjeç sot, çfarë do punoje? Okej, është mosha pensionit 65, është punëtor me thënë drejtën.
e shoh shkon në fshat shpesh çandruhe kështu, është që goxha punëtor. Po që çfarë do punoje mua ai, aq, të të marrë 10, u bën gati 10 vjet që kanë ajo, ti je 10 vjet pa punë për një denoncim që shiko, ka diçka. Nuk po ja përmend emrin, besoj të ta kuptosh rastin, është një gazetare e televizionit më të madh në Shqipëri momentalisht. Dhe ajo i tha kryeministrit në një lidhje direkte, i tha disa të vërteta. Dhe këta tani kuptove për kë? Tani gjithë populli Eduard Rokiti, o lumne për ty, po për çfarë po Eduard Rokiti po bën punën e vet. Tani po nuk ja tha gazetarja dikujt të vërtetën. Nuk e di, këtu është prallë gjithashtu. Do me thënë Eduard Rokitet gazetarja dhe ti kërcënohesh dhe shash, të dole thaj diçka të vërtet. E kupton tash, më kupton ç'a bëhet këtu? Këtu është jo prallë, po këtu është nëse ti do të vesh fëmin tënd nesër në gjumë, tregoj Shqipërinë. Tregoj si qeveriset vendi këtu. Everest më parë kur të ikin këta. Kush pretendon të vi? Ç'a pyetje. Shiko, me të thënë drejtën, që kam relat personale, kam me Arlin Qorin dhe Adriatik Lapajn, thjesht jemi miq, ndoshta nuk e quaj se kemi goxha diferencë moshe, po takohemi shumë shëndetshëm për arsye sepse unë kam pas tek podcasti. Edhe por me të thënë drejtën, ç'a janë emra momentalisht nuk ma mush me jenë asnjoni. Por nëse do të isha i detyruar, edhe pse nuk detyrohem edhe për të votuar, nëse do më thonin voton nga këta që janë momentalisht, unë dhe them publikisht dhe për herë të parë votoj Arlin Qorin. Në këtë moment që jemi, nëse nuk del emri i ri, Arlin Qori ka votën time. Bile dhe ja kam thënë personalisht, më ka falenderu. Dhe ja the prap këtu? Po, ja them prap këtu, Arlin, unë ty do të votoj momentalisht, por që dhe ti do ndryshosh pak, se janë ca gjëra që nuk pëlqejnë, po jem më i hard nga këta, domethënë nga këta jam më i mirë momentalisht dhe nuk e dal akoma i shitur. Jo se du të mbroj ty, nuk du ta mbroj Arlinin fare. Se unë ta thash edhe më prapa s'ken që edhe babai me pas gabimi i them babai ke gabim. Po që momentalisht Arlindi është më, ku di unë, më i bardhi, më i pastri mund ta them, që nuk ka dal akoma në pislik. Agron Shehaj absolutisht jo, kush se po shifsha çfarë kur po vija, po shifsha i video në TikTok, Agron Shehaj që tha jo e du Shqipërinë, jo kështu. Agron Shehaj tash në parlament tha që kush vjen investitor këtu ni shtroj tapetin e kuq. Në këtë moment del në protest kundër investimit. Tash ja mund ma shpjegosh, do të lutem. Po ma shpjegove, okay, do të them fal, po nuk më bën sens. Nuk e di domethënë. Me që je protestues i rregullt që nga dita e parë deri tani. Thirrja Ramanburg, Berisha në burg. Zemra jo knof, ju si e knoni, si e thoni, si e bërtisni. Sa më shumë. Ua, unë e them edhe them me bërtit me të madhe, të bërtit me që unë bërtas stadium ashtu, do me thënë në nivele kështu. Po që jetë të dy në burg, do me thënë ata të dy janë shpirti njëri tjetrit, të dy po mbajnë njëri tjetrin loj. Po Tiki Berisha jam i bindur që janë të dy bashkë me ndanë. Jo janë bashkë, po, mos them që janë edhe në lidhje, nuk e di, edhe mund të jenë, nuk i dihet. Po që janë, po bashkë janë. Po se në çfarë aspekti bashkë nuk e di. Mos mendoj kështu. Nëse nuk, po që janë bashkë jeni çuna, edhe realisht ju uroj relationship gjatë. Bashkë, jo për popullin, se për popullin mase rrzoni nga shkalla që sot të dy edhe bini me fytyrë. Everest. Nëse do e kishe kryeministrin përballë për 2 minuta. Vetëm 2 minuta, jo më shumë. O çfarë pyetje. Çfarë do t'i thoja? Shiko, me të thënë drejtën e Zotit, nuk është mirë me shajt, pse normal, a kupto fjalët e pista, jo për qëllim tjetër që janë të pista. Apo fjalët e pista, të ndyra, po do ta kisha shajtje, me çat kem, me çat të më vije, domethënë do ta kisha shajtë dhe ndoshta do kisha tentu për të zënë fizikisht. Jo ndoshta, po do kisha tentu, domethënë. Kam parë edhe një postimin tënd në TikTok, ku e mallkon me gjithë shpirë. Me dorën në zemër. Shiko, atë pak e ka. Ma besoj e ka pak. Atë e ka shpëtim, bile e ka shpëtim, po ta zejë mallkim. Shpëtim për atë, shpëtim për ne. Ai është e keqja vetes, mendoj unë. Ai dhe Saliu dhe shumë këta politikanët, këta të ndershëm, ta jemi te kryeministri. Po, ke kryeministri, okay. Është nuk e di domethënë, realisht në atë videon e kam bërë tek puna. Edhe një moment doktori më thotë prit se kemi pacient, edhe kemi pak minuta pushim. Edhe një moment thjesht më erdhin meje për të bëj video dhe e bëra. Përcitja. As hashtag as gjë, veç në atë moment domethënë. Shumë virale ama. Jo shumë, po nuk e di domethënë, nuk bile kam protest që
realisht për këtë zot më folin veç për atë video, veç për atë. Edhe bilen po më thotë njëri di brandi, më thotë po më thotë kam shert me njërin apo e mallkoj herë, po ja, por I thash lemo but në rehat. Kjo ishte e bukur. Everest, a mendoni se do ta rrëzoni kryeministrin Edi Rama? Me këtë lloj proteste paqësore, jo që nuk kemi për ta rrëzu, po thjesht ai do rrihet më shumë pushtet. Se edhe ironizon shumë ai. Po ai është Dhe thotë që mua më kanë votuar shqiptarët dhe unë pa mbaruar mandatin tim, unë nuk largohem. Kështu që ju e keni të kot. Protestoni se protestat janë po ta them që në këtë mënyrë është e kot. Unë siç e thash tek video tek Reelsi, duhet plani B. Si është plani B, Everest? Plani B është minimumi 200 deri në 300 çuna të rinj. Jo më shumë për mu t'jen 1 milion, më kupton, po 200-300 çuna të rinj edhe pastaj flak, benzin, molotov, dhun, nuk ikën me paqe, nuk ikën ky. Ky nuk ka shan, nëse ky ikën me paqe, unë Ti do jo ishe vetëm një ty, nga- po ç'a janë dhe këtu mbrapa, domethënë ju kam borxh zgjidhë, ç'a janë. Po ti do ishe një nga ato persona që do shkojë me molotov. Direkt. Nuk do mendoje fare për pasojat pas. O direkt, për atë zot, unë e them që tashim, nëse e di që unë me më vra, paktën ja shef haren vlla ime tjerë. Okej, mund të sakrifikohem. Nuk e vras me fare. Çfarë bën Everesti për Shqipërinë? Po. Bravo. Ne Bravo. se s'do të më thon po janë dhe videot e mia aty, domethënë kur unë gjuj një policin kokë tani me qes aty. Nëse s'doja më e përmend këtë, po pa e përmend është një video gjë. që e ka hedhë jeta Ktu shef jemi aty. për perla. E ka hedhë jeta shef, domethënë një godas, një polis domethënë I shkputet dikush nga kordoni. Edhe ky domethënë një moment I shkputet me vrapë dhe ky polici që po e ndisha unë shkon dhe I bjen këtij. Dhe unë në moment tani nga I nati shkoj ja fus në qese e kokës. Sa të kem pa, është video në internet, mund ta shohësh. Sa kam pas takat në dorë me të majtën. Çfarë ndodhi pas kësaj? Pasi gjë, thjesht unë vazhdova protestën. Nxori inatin tat. Jo, I natin se nxora, ajo ishte 0.01% asaj gjëje që unë du t'ju bëj këtyre. Ajo s'ishte asnjë gjë, ajo thjesht ishte një ledhatim ose një shprehje. Nuk ishte asnjë gjë ajo. Ta thash, këta dun molotov, këta dun zjarrin brenda. Këta, kështu me protest me fëmijë ose bëhet siç është një, nuk kam asnjë gjë kundra flamingove, po siç është një kordon aty kur fillon marshimi, edhe mblidhen gjithë si styardesa, gjithë mblidhen kështu dhe ja japin kështu. Hapu, ti hapu. Edhe pikturin fëmijët, po e rrëzove Edi Ramën kështu, or ju kam borxher do vras vetëm. Ajo është si gjes sensibilitet. Po lemër ç'a gjesti. Okej, të vazhdojnë me gjestet. Unë isha në terren me thënë të drejtën, dje ose pardje. Isha në terren në punë. Edhe pash ca persona me daulle dhe erdhën 2 vajza me qiri. Pelima ata janë kodra. Çfarë kuptimi ka kjo? Tani se protesta me valle nuk mendoj se po me daulle nuk e di a e ke për nuk e di a e ke për. Jo, me daulle kështu. Po me tupan, po nuk e di a e ke për atë xhaxhin me kapele që del me kap 2000 lekshin apo grup. Grup. Për ata grup nuk për mendimin tim nuk e din për çfarë protestojnë. Ata s'janë fare, s'janë askund. Por ajo që më ka bërë përshtypje kanë qenë shumë të huaj. Po kanë qenë të hujt se e kemi pa janë më shumë se derlisën e ata. U vra 18 vjeçari sa ishte ai në Francë, u dogj jo Parisi, po u dogj ç'a ishin qytete gjigante në Francë, kurse këtu s'ka gjë. Vëti familje, puna e madhe, jetë një kryeministri. Kështu është prall, tu thash, nëse do të vesh fëmijë gjumë, tregoj qeverisin këtu, ose ç'a bëhet protestën këtu. Thuj, hapën këmbë nga çameris ata edhe e rrëzun Edi Ramën. Me çamerin. Ke menduar ndonjëherë të largohesh nga Shqipëria? Në këtë moment jo. Nuk e kam menduar ndonjëherë. Po ku e shef veten pas 10 vitesh duke qenë se ti je edhe studenti I stomatologjisë? Pas 10 vitesh, pyetje interesante kjo. Shikoj, me thënë drejtën nuk di çfarë me thënë. Nuk e di. Si e mendon të ardhmen tënde në Shqipëri? Të ardhmen time me thënë drejtën. Do ma thuash edhe nëse rrëzohet kryeministri Edi Rama dhe nëse nuk rrëzohet kryeministri Edi Rama. Shikoj që ky do hiki, po sa do hiki këtë herë këtë herë se besoj të hiki. Po shikoj, ndodhi diçka, erdhi një media bullgare. Televizioni kombëtar, po nuk e di se nëse ka pas shumë media ndërkombëtare. Shumë media dhe edhe më thotë ai thotë të marr pak një intervistë 2 minuta. Po më I them unë direkt. Edhe I them unë aty që nëse Edi Rama nuk rrëzohet me këtë lloj proteste, ne ta gëzojmë diktaturën dhe ta gëzojmë Kim Jong-unun, Junin Shqipëri si ka ai që është ai me syt kështu. Po. Ai I palestruar I Koreas së Veriut. Kështu domethënë. I thash ta gëzojmë. I thash ta gëzojmë diktaturën, kupton se nuk ka tjetër, është domethënë vetmja protestë që edhe xhaxhin për shembull që po më thonte është goxhan mosh dhe më thotë nuk kam pa ndonjëherë protestë në Shqipëri këtë lloj përmase.
Nuk e di, për mua Edi Rama nuk ka për të rrezu kurrë me këtë lloj proteste, duhet plani B. Plani B ishte ai që the ti. Plani B është ai që thashun dje domethënë aq sa kemi qenë djem protestë, unë e maj men kemi qenë duke hikur krushk tek dasma kur u martu vajza xhaxhit tim. Shumë pak kishte dje. Shumë pak, aq sa ishim dje. Por unë dua të di diçka. Shpatët që ikët nga Aksi Rinas Tiranë. Ai ishte kurthi papama, ishte super kurth. Ike ti? Ikam tek që të uja dhe u ktheva. Pse? U ktheva se u lodha me thënë drejtën e para, e dyta kuptova që ishte kurth. Kush ishte udhëheqësi? Udhëheqësi, me të thënë dyshohet se i saktë unë ma beso se nuk po, jo se me aludime dyshim. Po, me aludime thuhet që është Gent Pro këti. Thuhet, po nuk e dia ishte ai, me thënë se nuk kam qenë tek pjesa e parë. Nuk e dia ishte ai, me thënë drejtën, por që thuhet që ka qenë ai, nuk e di, domethënë realisht nuk e di. Po pse e bëri këtë? Po nuk di çfarë të them, ishte kurth i madh për të lodh protestuesit, për shembull unë çka kam qenë atë protest nesër me nuk kanë ardhur se kanë qenë të lodhur. Po është lodhje fizike. Shiko, tash unë më men kam pas një fiturim për diku dhe i them mamit, më çon dot në Rinas? Po, merr taksin, do të lodhë mund tash me makinë nga La Praga në Rinas. Ti lodhesh me makinë, jo më të shkosh në këmbë. Është për mua është kurth, është budalliku më i madh që ka ndodhur këtë protestë. Po në kurth tjetër, çfarë ka ndodhur nga protesta? Po kurth, shikon, ne protestojmë me kurthe. Aty ke kurth. Domethënë një shtat ja futa kot. 2 në 7 ose 2 në 6 veta janë patronazhist. Ose pjesëtar të kurthit. 2 në 6 ose 2 në 6. Bëjmë dije se protesta nuk ka organizim politik. S'ka organizim politik, edhe falenderoj që e përmende, faktikisht grupi që është të marrë përsipër, shiko, është protesta popullit, po një grup që merret me fonin e që merret me mikrofonin, kështu është një grup që kur realisht unë marr pjesë. Unë dhe babi im marrim pjesë aty. Tek ai grupi. Nuk po ja përmend emrin sepse më kanë thënë vetë mos ja përmend emrin, po janë 2 figura shumë të famshme. Janë realisht shumë të përfolur momentalisht, shumë të famshme që jemi pjesë atij grupit. Kjo është domethënë, kjo është që po merrem me atë, po që është protesta normal, populli jemi të gjithë, po që nuk është s'ka lidhje me parti fare, zero. Se shumë thonë që ka organizime politike. Jo, ata janë për çfarë, një që ato të Partisë Demokratike kam dëgjuar se nuk i lejojnë. Kanë kriju shumë debate. Ata kanë kriju për çfarë, shiko, unë po ta them, nuk e kam thonë, domethënë kush më njeh e din shumë mirë, po për njerëzit që nuk më njohin, unë kam votu Partinë Demokratike me 11 maj dhe e kam pasaportizimin në fund të Mirditës dhe jam çun 6 mjesit, kemi qenë makina full burra për të votuar PD-n. Dhe Sali Berishovicin, që mu thaf dora që votova, po çfarë di bëj? Pse do thaf dora më? Mu thaf dora se ky doli në lidhje romantike me Edi Ramën. Çfarë di bëjmë tash? Lidhje romantike me Edi Ramën. Romantike, absolutisht, romantike dhe jo lidhje romantike, po lidhje nuk e di domethënë. Që inshallah shuhet sa më shpejt. A është e vërtet që mblidhen lekë për fonin? Shiko, me të thënë drejtën, është diskutu, po. Edhe është po, mblidhen lekë për fonin. Mblidhen lekë është shiko, me shumë mund të jetë diku tek me aq informacion mund ta kem të gabuar, se grupi fonisë është diku që merre janë diku tek 3-4 veta, që janë pak a shumë të bërë. Unë nuk jam pjesë 3-4 vetave. Se faktikisht në shkollë nuk na japin gjuhën shqipe dhe kemi harru ato. po që është realisht është një shumë faqe normal, fonia nuk diem falas. Më thonte gjyshi një shoku tim thonte pa lek, se ndoshta mund gjaj shumë, jo banal, pa lek nuk shkon nëna me babain pa lek, më than mënyrë gallat. Dhe është realisht është e vërtet kjo. Që pa lek nona babës i thotë vlla, po s'm dhe lek nuk nesër. Se po flasim për këto. Po që po realisht është një shumë që mblidhe thjesht sa për ti pa të bëj beku dush nuk e di sa është. Po mendoj unë që mund të jetë diku tek 200 e pak. Po më shumë nuk e besoj. Po nuk e di se nëse kur ta marr vesh do të ta them. Nga kush mblidhen, kush je? Nga vet ata që nga vet grupi jon domethënë, është thjesht kontributi ynë personal. A dhe ju dalt për hajër. O zoti i rujt edhe dal për hajër inshallah rrezohet ky më se ç'a hajër. Ky të rrezohet. Po të leqës do rrezohet se me fëmijë nesër. Që i nge shumë kundër. Jam shumë kundër se nuk. Aty gjesti që vin me fëmijë, pse e kaq kundër? Jo, nuk jam, nuk jam kundër. Jam shumë pro asaj proteste, por për këtë kauzë jo. Nëse do të rrezosh Edi Ramën me fëmijë. Okej, më çojmë te kauza. M'thoj. Cila është lista e dëshirave që po proteston sot? Si lista e dëshirave? Qa dëshi për çfarë proteston sot? Qëllimi, po.
tiki ky. Se dëshira më e madhe është të ikë Edi Rama. Po, ky është tiki ky Bisha. Po kur të vi tjetri, çfarë ka problem Ai sot në tjetri Shqipëri bile që të unë rregullohet? sot kur kam qenë duke u qeth, po e diskutoja me Berberin dhe po I thoja që ai që do vije mas këtij do ta mbasi fund shpinën mirë. Ose siç e thash në protestë vithet. Do ta mbasi mirë. Sepse nëse Edi Rama rrëzohet me protestë, do rrëzohet ai tjetri. Nëse rrëzohet për mendimin tim ky është ky ja ka kaluar dhe Enver Hoxhës për mua. Unë sa kam jetuar është ta flas kot, am kupton, po me çka ke ngju? Me çka kam ngju, ky është shumë I fuqishëm, Ti është shumë I keq. mbështesje Arlind Qorrin? Arlind, jo nuk e mbështes, thjesht nëse hapen votimet. Mendon se do e përballojë, është aq I aftë të drejtoj gjithë Shqipërinë Arlind Qorri? Shumë pyetje bukur, nuk e besoj, nuk e besoj. Po që nuk kam çfarë bëj. Po pse e mbështet pra kur nuk e beson? Më thuaj ti këtë votoj. Agon Shein, që është I shitur mbas sheikëve të Dubait dhe shkon në Dubai shpeshherë dhe nuk e di çfarë bën. Po flitet shumë që në Dubai bën gjëra që nuk I. Çfarë? Çfarë bën në Dubai? Po nuk e them dot asgjë. Po jo tani ti thuaj, s'ka gjë. Po konsumon gjëra tani. Jo, na e thuaj tani çfarë bën në Dubai. Se unë nuk e di. Shiko, pra Agon Shein nuk e di çfarë bën në Dubai, por e di që lëviz shpesh. Se kam një mik që është tek partia e tij. Shkon për qef. Shkon për qef, po në Dubai flitet që njerëzit konsumojnë gjëra që nuk janë të konsumueshme. Konsumojnë gjëra që nuk janë të konsumueshme. Po nuk e. E bukur kjo. Jo, kjo është informacion I bukur Everest. Po, këtë din gjithë bolla me thënë drejtën, jo, vetëm se dija. Okej, ta që mora vesh. Por që kjo është nuk për mendimin po ndonjë tjetër përveç Agronit. Nuk ka, të gjithë janë, si thashun e njeh shumë mirë personalisht Adriatik Klapajn. Se që kam pas edhe podcast, ja kam sa e rastisim. Po, Adriatiku mbajti dhe protest, qa? Nuk është ai për mendimin tim. Aty. Aty është tek nuk është asnjë hart, nuk ka. Nuk ka. Do dali emri I ri se s'bën. Do dali emri I ri ndaj aktor, ndaj Aktor? Për shembull unë kisha thënë Për shembull. Se doli dikush nuk I ta përmend emrin, se faktikisht jo për ndaj arsye kështu, po s'kam se t'ja përmend emrin, doli në video me te dhe jam shumë pro që t'ishte për shembull kryet vendit Bujara Sjeriu. O, pse? Po sepse ja ka pas shumë probleme me këtë popull dhe besoj që problemet që ka pas ai nuk do I kishin në tjerët. Problemet që ka has ai. Është fol për Marin Memaj, çfarë mendimi ke? Shko, Marin Memën unë e kam shumë shok, rrim për ditë bashkë. Po që është për fol që të marrë postin e kryeministrit. Marin Mema nuk I futet politikës I vetëm, ose s'ka për të futur ndonjëherë kur këtë harrojeni, këtë ta keni nga unë dhe ai ja thot vetë në përpostime, ka thënë vetë se po ja them unë, pa ka thënë vetë që nuk I futet politikës. Nuk është figurë politike. Është shumë për gazetar, për njëri I heq kapelen, po nuk është për politikë. Nuk ka për të futur ndonjëherë. Nuk don ai apo nuk e përballon, po që nëse I futet politikës, I futet grup. Nëse është një grup I mirëfill, po vetëm nuk ka pikë shanse. Grup me kë? Grup me njerëz që ende nuk kanë shitur pjesëtar të familjes tyre tek Edi Rama, ose tek qeveria. Grup intelektualesh, grup njerëzish, ku diun, po të jenë njerëz të mirëfill, të jenë njerëz, jo të jenë kafsh. Nëse do doje të ndryshoje 3 gjëra për të rinjt në Shqipëri. 3. Me thënë drejt jam I çik dembel, edhe nuk e di si do ngjaj kjo tek këto që do të dëgjojmë, po unë do thoja që çdo student do merrte minimumi 600 euro në muaj. Edhe nëse s'punon fort, do I ketë 600 euro, zarfin do I ketë ke shtëpia, do I ketë në dorë, do I ketë në xhep, do I ketë tek mensa ku ha, ku dëgjon, ku doje po do I ketë. Shumë dashkë ti. Ja, po 600 duhet, 600. Që edhe janë pak, po 600 duhet. Po pse shumë, a do heqi qeranaj. Çfarë do ngeli pastaj? Unë do doja të shtohen më shumë mundësitë e punësimit. Që po, kjo ishte një të dalë veç në jetë dhe jo ta marrë lekun qyr. Por, pa dyshim, dhe të ketë një ndim nga shteti, jam shumë dakord. Këtë po them, që këtë 600 që duhet për të qeran, për të pastaj normal për dal. Për shembull, nëse unë do kisha këtë 600 nga shteti, normal që do vazhdoja të punoja, më kupton? E dyta mund të ishte realisht e kam menduar vetë. E dyta mund të ishte një vit Erasmus me kusht. Me kusht se s'bën gjithë. Që ta provosh domethënë çfarë është 3 larg vendit tat, ta menosh ta masësh mirë fund shpinën nëse do të largohesh nga vendi jot apo jo. Se un kam shumë shokë shoqe që kanë hikë në Erasmus dhe ma beso kur janë kthy nuk donin tiknin më kurr. Jo se s'kan kalu mirë atje, po thjesht s'ka si Shqipëria si veni jot. Kjo pra po bëhet të gjitha për një jetesë më të mirë, por largohen gjithë nga Shqipëria dhe për këtë po protestojmë, ne që mos na largohen të rinj, mos na largohen familjarët. Po protestojmë unë e ti, jo të gjithë. Shumica. Jo, s'janë shumica, s'jemi kaq ne.
Shumicën i ke Petra, u bodi ke fanbase, ke Francë, Senegal, të merë, më shumë ishin tull të pa neshin. Kishte shumë njerëz. Shiko, këtu janë njerëz të shitur në maksimum, nuk di çfarë të them, këtu është prall, ta thash dhe jeshtë, po e them për herë 3 dhe lash nam duke thënë po ta them, ve fëmijë në gjumë, tregoj Shqipërinë. Everest, me datë 20 qershor pritet një protest më e fortë. Çfarë do bëhet, si e parashikon, a do ta arrini qëllimin, me qënë se parashikohet një super shumë. Po t'jemi sinqert, unë du të arrijet qëllim, por nuk e besoj, sepse protesta shumë paqësore, më shumë se ç'duhet, po që pritet vjen diaspora. Të bashkohen kratë e Shqiponjës që momentalisht nuk i kanë vend vet, të vinë bite edhe kratë e Shqiponjës. Diaspora pra, pritet jetë proteste madhe, edhe të shohim tash ç'a bëhet. Inshallah por zot, po nëse unë do të jem pak realist. Me protestë, me fëmijë, me nuse, me gra, me pedikyr, me manikyr, me selfie, me make-up. Protesta ka qenë paqësore, duke qenë se ka pas dhe fëmijë, dhe kanë qenë mosha të treta dhe gra shtatzane kanë parë shumë të protestë. Po ke pas, ka qenë protestë paqësore, normalisht që e diskutuam, po që nuk do të fitojmë gjë këtë protestë. Jam super pro, po të them dhe herë, po jo për këtë kauzë. Kjo është shumë kauzë e madhe, është rrëzimi i kryeministrit, nuk ke domethënë Shqipëri s'ka ai kauzë tjetër. Po është bashkimi kombëtar ose bashkimi i trevave që ajo s'besoj të ndodhin asherë, edhe pse me shpirt du. Po që kjo është kauzë gjigante, të rrezosh kryeministrin, shife vetëm. Shpresoj të arrini. Dhe të arrim të gjithë së bashku, se edhe unë jam një ndër to që protestoj dhe jam shumë i pakënaqur me gjëra që po ndodhin në Shqipëri me gjithë këto kauza, por fasad. Por, për mbyllet të kësaj interviste, bashkë bisedim do ta gjëra më shumë, do të doja një këshill nga ana jote për të gjithë të rinjt, dhe të gjithë ato që protestojnë, por dhe ato që nuk protestojnë dhe kanë frikë të protestojnë, sepse janë të Partisë Socialiste. Unë do t'jap një këshill, po do t'jap dhe një mesazh për disa persona specifik, por mesazhi për të rinjt do kisha thonë unë që mos u shisni, mos dëgjoni gjyshit tuaj, sepse gjyshit I keni komunista 90% e juve, janë të çmendur dhe mbase shuhen dhe gjyshit tuaj, dhe nëse unë I kam gjyshet ose gjyshi komunist, inshallah shuhen dhe të mit, që të shpëtojë vendi. Mos u shisni, dilni në protest, ngreni zërin për drejtat tuaja. Edhe këto domethënë, dhe edhe I them po e them për herë të parë dhe nuk e di sa buj do të bëje kjo. Po të sugjeroj ta presësh vesh dhe po nuk e di, dini ju. I them një patronazhisti që filmon qytetarët. Të di emrin dhe të di targën. Ju falenderoj dhe ishte kënaqësi. Everest, falenderoj shumë, ishte kënaqësi e madhe dhe jam shumë I lumtur që je një djalë kaq perfekt dhe të kisha sot në studio. Zoti rujte, ma beso kënaqësi është e imja, inshallah shihemi. Do të shihemi. Do shihemi më shpesh, Zoti rujte dhe Zoti mall sa më shumë suksese këtë mijat e botës. Do të ta mbyllim duke thënë Zoti rujt Shqipërinë dhe Zoti rujt të gjithë shqiptarët. Zoti rujt gjithë shqiptarët, shihemi sot në 7. Në orën 7 me Everestin. Nesër më shumë rrof Shqipëria shqiptarëve vdekje tradhtarëve.